Do të flasim tani për një lajm i cili sapo ka mbritur ka marrë fund arratia e të shumë kërkuarit Florian Nguri, pasi ai është identifikuar nga Interpoli dhe fshihej në Spanjë. Florian Nguri është arrestuar për llogari të spaku. Ai është ekstraduar në Shqipëri dhe pritet që të merret në nënëtim nga institucionet përkatëse.